Njohja e kësaj pjese të opozitës, siç e that edhe ju, mos ndoshta e ka bërë Partinë Demokratike dhe Zotin Basha të humburin e madh në këtë marrëveshje? Si mund të jesh i humbur i madh, kur ti ke disa propozime të qarta, që sigurisht që do të bëjnë mirë, është në interes të qytetarëve shqiptar, dhe nuk bësh pjesë e asnjë pazari në kurrizë të qytetarëve shqiptar, Zoti Gjiknuri e ka deklaruar në media, në intervist, që Partia Demokratike e Shqipërisë nuk diti të bëj kompromise. Cilat ishin kompromiset që kërkon të Partia Demokratike e Shqipërisë, Partia Socialiste nga Partia Demokratike? Teza tona ishin të hapura, ne ishin të qartë, ju drejtuam qytetarve, ju drejtuam organizatave, shoqërisë civile, dhe të gjithë u dakordsuan me këto teza. Partia Demokratike ka dashur pazar, Partia Demokratike nuk do tjetë pjesë e asnjë pazari. Betejen me qytetarët, ajo do të fitoj në përmjet transparencës dhe mbështetjes dhe çdo gjë do të bëj vërtet në të mirë të qytetarve. Dhe mira qytetarve sot është listat e hapura. Nuk ka mundësi, do më thënë, që ne të mos ndryshojmë dhe të ruajmë një sistem zgjedhor, që sigurisht me patë drejt i siguron pushtetin një majorance, dhe të mendojmë që do të bëjmë ndryshime të tjera më pas. Pa ndryshuar sistemi zgjedhor, ne nuk kemi shpresa për të mirat dhe për zhvillime demokratike në Shqipëri. Ne do të insistojmë deri në fund, bazuar në kodin zgjedhor, 6 muaj para zgjedhjes, ke kohën për të bërë ndryshime. Do të ishte mirë që media, shoqëria civile, organizatat, fronti opozitar, i djath, të gjithë të imponohemi majorancës. Fundja, voton, të gjithë ke qytetarë do ta kërkojnë. Dhe ne duhet jemi bindës për t'ja transmituar qytetarëve pikërisht këtë që po ndodh. Pra, mundësia që ato kanë për të votuar njerëzit e tyre dhe si i mohohet kjo e drejtë. Thjesht për interesa pushtetit.